See you then. So not to worry, you're not going to be more mentioned. Indeed, some respect then. Tuyên là con chỉ cùng xin, sao được chuyện cái phong gì? Tuyên, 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 me përmejtën e shtatorit, ku lapsoj gjithë qatia. Dhe... Po shkjo këtu. Shkjo qënë. Nare, ma. Dhe mëri më futë mrena, që kështë rra gjithë qatia. Që e ka dhe stofë. Unë dhe besosh atë që është transformu. Gjitha me kalamisht. Në imi është i zotë i shpis? Si e? Si duke shmi e? Si të kam? Ka punu që në konë tuaj në bashki, ka qenë në mërë nëmër 2 me plakat dhe me trotuar. Në zeni është të zonja i shpis? Një. Një. E, qëto të? Një është. Një është, e? Ty është quni, e ta është ta një që marrë më shpin të atë, kërëminisi ka thënë që du më punëtore, dhe është motra e në imit. Këmizi ka besim dhe në ke gratë për tokë. Dhe të rëtë më dhamë. Po të kemë besim. Takë zoni, me shëndet, me jetë gjatë për gjithë dhe... Gjithë kësu shkofshin, në shpje treja, të që kanë për gjithë. Falenderit. Na tregoti Na e kemi. Tu e kemi një prindet vokët, apo sa? Ullu, si një shpin tave? I lirë. Vlasë. Ka ima ty me nusë? Pa. Ale të e shumë bilo. Edhe ti ke kry shumë pun? Që që? Në palevin, ka dhe kërë kërë gjithë. Pas bërë më këtë. Edhe sa atë me tira onë, se pas këni aty? Po. Po kemi qenë me bashkime, kështu që në takojte. Kurse motra, që ta ka qenë qenë këtu, kërë ka punë ke liqeni. Ka dalë para 2 vitesh të pension. Me apërë, me gjithësin tonë të parëshën. Kështu që gjithë familja ka qenë në një moment... Unë kam kemë të të nëshën, ke dyshën. Ke dyshën. Kemë të të nëshën, nësat e kemë. Kur shisha mërën programin e pitë lanës, si ishte, tash ne që kemi... marru lanën. Që kemi punu me të lanën. Më kujtoj të gjitha ajo puna që kemi bërë. E mira harrohet shpejt, e keqja kujtohet gjithmonë. Kështu është natyra njerëzore. Ne këtë punë kemi, kështu që do ta mbajmë të bashkë. Kështu si kjo, u bofshin gjithë shtëpijat që kanë humbur njerëzit. I lumshin duhet, kështu do bëjmë gjithë. Bashkë inxhinieri, i lumshin duhet. E ka qa fare. Po nuk pa ju përsyrë në kuptimin e mirë të fjallës që ata që ka dashë e keni bërë. Për shpinë. Bashkimit të bërë. Një keni bërë sepse jep se të fehet. Jep se të fehet. Nuk diskutohet, të në zati e dirë. Shumë gjë. I dhe bashkimit të vita shofit kërëministis. Kërmise të shofit është vedëm ta mos të shofit gure ime. E ke po shpine se babit duz njështë tonë. Po të pucari të pusë të veta i le profu. E di gure, e di duke ty si kurse di, po e di gure. Se e mboj fare të shofit, se e di e. Si që? Zuar. Mishë e zuar. Shëndet. Këtak zonë. Këtak zonë. Këtak zonë. Këtak zonë. Këtak zonë. Këtak zonë. Ti pak te, ti si jeti pak te. I jesi shpia mastermendit, që e vjetra. Me këte i jesi shpia e. Këtak zonë. Po ti ku jeti mund, ku punon ti? Je në Shkodër? Po shkoj këtu punove. Bravo. Jam në Shkodër 9 vite. Po shumë mirë punoj.
të punoj. I thash tani që marrëm shpinë këtu, nga që të kishin gjutë dhije që kishin e thonë kemi nevojë për krahë pune, në verë, të vitë punoj, bëjmë shpinë të tjere. Po jo, po është halli madh. Ska punë, ska punë, ska punë. Jo vetëm që ka punë. A që janë dhe me në pritë, janë dhe me me gjithë këtë rindërtim, problemi jo në kryesor janë punëtorët. Se do hapen vene pune pa fund, problemi është që a që do punu? Du punë, thotë, po e du në shtetë. Në shtetë, me rallë. Po pëse e do në shtetë? Se do rogën pa punë. Kjo është ideja. Unë në bëqenë, kemë, në bëgjitë, më të vëmë të vëmë në atë. Sa o që duli nga puna? Sa o që duli nga puna? Po se ka i duli se duli shkët, ka qenë gjumë, se ka pas me një një gjithë, po se ka qenë të po. Rëfet pas për fërstë. Po, ka më në 2011, pas e ka lu dhe këtë probleme zë rëfet, ka lu në kemë. Vëzëm që ajo që bodo është e kryeministrit. S'kisha si mërdhe një puna, po gjithë këtë divani ku jeni ulla njërë që kanë lidhë jetën me bashkinë. Do thot, njëni s'ka për tu për plaka, tjetër s'ka për tu ke liqeni që është ashtu, tjetër e Kaljana, zonja dhe ta një punën pasuzën, privat. Pak të më për bukë, nuk i qaj halën të ashtu se punoj, e qisin bukën, pa për shpi nuk e qisin do. Po në të kohë që shumë pishë, në të kohë ku shpishë. Vetëm një rogë që mi lege mu një punë, kërë e nëzorën nga puna. Në të kohë që shumë pishë. Shumë Po ka shku për te... Nuk është më rizit asë jërë. Ta shi, në në vëdërrim du të lavdëru të ylla. E ke po për vetën tate, që t'kesh një qarë, ti dhe të gjithë ju, që jeni biznesmen, kur bërë një gjera tila, e bërë për vetën tuj, se lani një pjesë shpirti, gjithë nuk e lani do shu, për një pjesë shpirti dhe lani, dhe që njërë. Ja u këthen, ja u këthen jeta, ja u këthen puna, ja u këthen gjithësia. Kërësisht puna. Qëgje, mirë shumë të bo, për vetën ta dhe e bon ratë parë. Se ne, si me ty, si pa ty, dhe e këshim bo. Por, falimderit shumë që ishe ti nuk diskutohet, po bo dhe lavdërot është. Qa ti lavdërën mund është? Jë, pa të lavdërën mund është. E po të marrë në mësysh. Jemi një fasë që po rehabilitojmë edhe gjithë lagjën, për deri ku ndalut ju karës fakte, përsta gjithë rrugët bërën e shumë e shafës janë edhe një zonë kërësisht informale, që që ka fillu të një urbanizimin dhe i kësa pjesë. Në më rrëma sa u kone vjetë që është në dirë në basanë, në një fullë të rrëmë. Pak në pak, së do në gjitha brirë. Do në gjitha brirë. E ku prier, po prier të bërë. U këthën dje... Ku që do prier, s'ka bo gjo asë i herë. Se di si bënë, punë dhe, kjo është. Ose gjithë. Se më kujton këto ishë administratë, më këthën dje të kujtohet që vajtëm ka i zotëria që kështë mund të quna që ishën vrarë, në kodër kamës, që më qumë shpinë, hapëm i super kopsh dhe qerë dhe aty. Dhe gjithë la gjanë 150 familje që këthën në gradë në punë, se më pa arrinë në kalemojtë, kopsh i zaptumë. Dhe këta që me që përmene, se mëzdojme po politikë, po që me që përmene ishë administratën, tu i dalë mbrojtje, aty që ishën zaptu, 30 vjetë kopshin, ka qenë që betej kotate me liru kodër kamzën nga zaptimi. Unë e kuptojë një tokë, arë, një fushë, po kopsh, qërë. Dhe të shë kërëtarit, tregu elektrikë, se jemi akoma ke njësia ty. Jemi, para dy javë është e me dresërja, kopshë tjetë. Dhe gjithë partia me mbrojtë. Ne do rindërtojmë gjithçka. Atë partijë së rindërtojnë do të. Ja. Së rindërtojnë do të. Kretar ma këtë dretim, se sa është punu për këta 4-5 vjetë që i kipo ati. Nuk është punu. Që që ka medjen, se po të kesh kërëminisi që të pengo? Ja, do këtëm të kjo kabina zero, dhe me këtë kemë punu. Unë jam i vetëmi që e kam këshu. Ja, dhe me këtë kemë punu, për kjo e pat nga zero. Kjo vëzëm lanën që pastroj, ka për mërgu ju. E ka naru njerë dhe lanë. Se që i A bo pun papam. Me rasin 100 vjetore të shumë të emisionet, kam bërë historinë e bashkisë dhe mos 3 ditët e fund. E ishte mërëm edhe i blek dhe fëtë. Mure, pash një dit, kanë arru, pa dhe thori, kam arru, në kam arru, unë për kam pash një dit, një, ma qoj dikush, një video, nga
zona e kësaj kult, si quhet medreses, që ishte në vitin 99. Nuk e besoja dot që ajo ka qenë një zonë që unë kam punu shumë atje. Nuk e besoja dot unë që e kam pa, e kam ndryshu, nuk e besoja dot. Nuk e shifra dhe si ka mundësi. Qak, ku kemi qenë ne? Edhe thonë, u betonizu, u prish, u ngushtu, u... E të mërë. Ajo ka qenë, s'ka qenë fare, s'ka pa lidhje. Nuk ka qenë as qytet, as fshat, as katun, as lagje. Ka qenë një pazar, pa rende, pa lidhje, kudo. Një magazin me kinezët. Kinezët janë më punëtorë dhe më korrektët. Me marë. Po, nuk di sa më mune, malë kështë pasur këtë qerë, që në rrumën e të. A, po vendi pasur të qerë? Po. Ishim qerë delë partijet dhe më rrëtyrë, të mbrojmë... Ta do vishë në nërë, po qerë pasur këtë partijet dhe më rrëtyrë. Jo më sotë përmë. Po, këtu kë që vjetë në Bemne, këtu ke liqeni që ishin rëmët. Atër, që kemi hek në atër? Ajo, teritori që ishin një përta, që një farës. I ke bojë mërgulli, këtu ke qefë të shash. E di më di e di qërë. Êshtë bo punë shumë e modë. Vedëm që lajmi mje që në erdi me kryeministrin, është që rindërtimit do jetë puna kumë më modë. Ajo, është për shalë. Gjitha për qirë. Pas një herë, kjo shpi që u bojë, u bofshin gjithë aty mbe që kanon. Të gjithë dhe këshu do i bojë, një për një. Një për një. Gjithë se janë gjëna për zonë. Të gjithë. Nuk bojë, gjithë për herë për do bojën. Me qenë se një për një, të gjithë për herë, se di unë se si mund bojën, po gjithë do i bojën dhe këta e që janë fshatë, janë ata që janë më kejë, sepse ata janë qarër. Ashtu. Nuk e lindut... Atë baktinë e këto s'kam pak. Tova në atyre, nëma, dhe atare janë qarë. Atyre të parve, do t'i bëjmë shpi. Edhe ata të gjithë do hynë në shpi brënda vitit. Ose do jenë duke pa shpi në du maru brënda vitit që mos flasin. Pastaj, avash avash tjerët. Se këto të qytetit du në themele, du në projendu të ndasë, janë apartamente, janë. Po atyre, si këtu, do i diken shpit si qas nëndër, nuk i kam parë. Si nëndër do duke neve tje ku u futë mena. Por si a që datë për një për të muzejnë, si aktu sot se janë dvejgjë nga të vajzë. Sa në që keni dy figurët vogla? A? Ditë shumë. Do i keni nga Zaho. Por o si nga Zaho. Ja jep në nga kur të vinë pas ta që të vizitojnë. Po mos i hap, i ebja t'i hapin se është e plenësi. Që po që i vidu, ku jam i vesin. është e plenësi i e për ta. Shumë falim dhe jenë se... Rosh, edhe t'i falim dhe jenë. E kom pa për njështë. E të shë ma gjithë një për shë. Nuk e di, unë me zemër kam marë, të shi e kam kone e marë, se kam t'i gjatë e kam të marë, nuk e di. Dari bëjnë e fotografiarë se kishë me shumë dëshirë. Shofim pak edhe vazhdojmë jashtë e të regojmë kryeministrin. Kjo është doma e çiftit. Kështë ajo vëndi që të regojmë që është rrakon dhe që të një poshtë. Dhe ajo vidi është bërë gjysore filmas kërme. Të më brapa është e djarë. Nëse kështë me djarë do këtë dhe me i shoqë vini. Pa, ishtë i vohër është. Se shoqën dhe e lejnë në grevatitë? Jo, jo, pra. Ka hapsirë për ti, edhe politikë. Ashtë nga, kërmi të dojmë për grafikë që të dalin atë atë nga nga tjetër e gajtë. Ju, Ani. Bizem, të bizem. Ajde këtu, ajde këtu, ajde këtu. Ajde këtu, ajde këtu, ajde këtu. Ajde këtu, ajde këtu, ajde këtu. Perfekt. Mërësi. Po mi e shqyqyrë që ka regullume dhe kjo përfekt. Po shqipësha për që ka regullume. Ti këse në ta, Allah në rafshë. Allah në rafshë. E se vëtë marka përshës. E në 8 vjetë një i ke kuris. Kuris, po se i ka kurizim, për një. Ja me njërë gjithë që në sezonë, që janë familje dhe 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 dh
që kanë sens me kuptimin. Do shtapin këto rrugicë këtu në shkollë, kështu që do të mirë. Ikë thoni ku kikin, ka kikin. Vetëm i dëgjon të bësh po elçova. Na fuli rrugën. Do mama, që ti kanë të gjithë. Po po çifës. Vetëm fuli rrugën. Në këtë, kemi ndosë edhe një të tjera dhe kemi përfundu 100% rehabilitimin e tërmetit shtatorë. Kërta një që në hapë të rejnë të rejnë me gati të presim shpikë të lagjit të rejnë në tërmetit në mentorë. Dhe me cilë që tu më të vëllë, po, disë si një halë më pak. Ja, ta përcjellim kryeministrit. Për ta falendej. Në pavshim. Ma thuj, si ishte për gjithë?